Qysh, për shembull, ti je në shtet krejt tjetër, me shku në emër shqiptarizmit, me shku me protestu në Tiranë, as nuk e di për shkan. Qysh prej Kosovë shkan edhe për Maqedonisë. Në emër shqiptarizmit, s'ka lidhje që Edhe ik, pse ik? Pse me ik shembull? Se nuk është në pyetje kjo Deroma, se Deroma ai edhe ashtu kështu mund me përfundu pushtetin, mos me qenë mund pushtet heq, sepse mendoj që është edhe i konsumuar politikisht në kuptimin dhe i përmbushur vetë ai personalisht. Mirë, po problemi është Shqipëria, sepse Deroma po përdoret si një karrem për të diskredituar komplet Shqipërinë, dhe kjo për mendimin tim është e papranueshme. Ales, është për mu lidhë se po të ndërprej, statusi i zotrit Abdullah Hoti mua me ka bërë shumë përshtypje dhe jashtëzakonisht shumë me ka pëlqyer sepse ka qenë në momentet e duhura dhe shumë të rëndësishme për shtetin tonë. Më shumë jam komplet. Po, tash është tema të protesta potenciale. Unë e kam po dy reagime që fakt nuk kam po shumë mbështetje politike, Abdullah Hotit dhe Labinat Tahirit. Nuk kam vretur në ndonjë subjekt politik që ka mojnë një konferencë me trajtu në mënyrë detaje specifike. Vërtet, du me... Labinat Tahiri? Po, Labinat Tahiri si një figurë e artit, ka reagu për ndryshë asë kusht tjetës. Dhe ish politikanaj. Po çfarë relevancë ka tash ai? Ne po flasmi për reagimin lidhur me një projekt që është shumë e rëndësishme se sa vetë një projekt. Është për lidhur me një orientim që Kosova mund të fokusohet. Ju përsheni që Kosova, bota, po krijon konflikte për interesat të strategjive të ndryshme, e lemo që ne jemi me një pikë kur duhet të kemi pikpame dhe qëndrime të prera, ju të diskutushme, të prera. Dhe Kosova diskuton, apo kushdo që tjenë nga zyrtarët publik, e diskuton dhe thot, apo deklaran që nuk kanë dëgjuar për projektin, apo nuk dhe më shumë për... A dhe cëllë është arsyetimi Albin Kurti dhe këtyne njerëzve të vetë vendosë, se ndonjëherë nuk ka nevojë të fletë Albin Kurti, thot janë investus privat. O zotri, Gjoma tini investitor Amerikan që në shtetëror. Ajo NASA është kompani shtetërore, por shumë e pavorne. Edhe veç e financën shteti dhe i raporten. Dhe më thonë, kompanit Amerikane janë kompani private. Tu lujt me fatin e një shtetit që është themeluar, është ndërtuar nga këto sponsorizus. Nga këto sponsorizus. Këto, dhe më thonë, më me perceptu. A parashe protesta apo jo? Qështë po dhëtë Hoti me umbush sheshet së shpejt? Kosova është pra një krize të modhe se kush bëtë sebeb që thëjmë popli, a mundodh këj projekt, a mundodh një qështje tjetër, nuk i dimi. Po Kosova është prak një prag, një qështjes që mund të kalej... Qa i bjen krizë? Qa i bjen? Po krizë është për me kralu në protesta. Krizë jena ko gjamoti. Jo e kam fjallën në atë aspektin e konceptet të ngritjes së zërë qytetarit. Në jena krizë institucionale me multitera. Po ne po flasmi në këtë natyrën e një gjue të një protestet e tilë. Na thot protesta kemi po këtyre detve për çështjen e mbështetjeve të akuzuara në Hog, të udhëheqësve të UÇK-s. Po nuk kemi po për ide politike